Mirëmbrëma gjithë dhe të nderuar teleshikues, sonte në Repolitics do të flasim për atë që është ngjarja e ditës, pikërisht vetëdorëzimi në polici i Klement Balilit, i cilësuar si Escobari i Ballkanit, ndërkohë që pas një negociate që me sa duket ai ka bërë me forcat e Redit, ku në operacion ka qenë vetë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Klement Balili është dorëzuar sot rreth orëve të paraditës. Ne kemi patur mundësi që gjatë ditës ju informojmë me atë çfarë ka ndodhur edhe me atë çfarë ka qenë le të themi pjesa e orët e fundit të lirisë së tij, pasi kolegu ynë Artan Hoxha i ka marrë një intervistë pa kohë përpara se Klement Balili të vetëdorëzohej në polici. Do të kemi mundësi sot të diskutojmë me një panel të nderuar gazetarësh dhe zyrtarësh të Ministrisë së Brendshme për atë që është pikërisht operacioni i vitit. Ka qenë njeriu numër 1 i kërkuar në Shqipëri, Klement Balili, prej gati 2 vitesh ndodhej në Arati. Me njerë nisë me prezentimin e të ftuarve, sepse kemi shumë materiale për ditën e sotme, duke nisur me kolegun Artan Hoxha, i cili, si që theksova, ka qenë ndje në jug të vendit, në zonën e Delvinës, ku i ka marrë dhe intervjiz Klement Balili. Mirëmbrëma, mirëserde tani. Mirëmbrëma. Gjithashtu kam kënaqësi të kemë në studio Rovena Vodën, zëvendës ministrin e brendshme. Mirëmbrëma, mirëserde, zonja Vodën. Kam kolegun në Ferdinand Dervishi, drejtues i ABC-stori. Mirëmbrëma, mirëserde, Ferdinand. Si dhe Elton Qyno, gazetari i shqiptares.com. Mirëmbrëma, mirëserde, Elton. Ndërkohë, do doja ta nisim me Artanin, si që thash, është një ngjarje që pa dyshim kërkon vëmendjen e publikut, ka marrë vëmendjen e publikut që orët e para të paraditës. Ndërkohë, Artani ka qenë dje ku e ka intervistuar pikërisht Klement Balilin, edhe kemi mundësi që t'ju tregojmë sot vetëm një pjesë të shkurtër të kësaj interviste. Intervista e plot, prej gati 30 minutash do të transmetohet nesër po në Repolitics. Por do ta nisim me atë që ka qenë një ditë mjaft dinamike. Janë tre momente që ne i kemi shkëputur të filmuara nga operatori ynë dhe gazetari ynë për sa i përket pikërisht përshëndetjes që Klement Balili i bën fillimisht familjes, dikur e thorës 9 të mëngjesit, më pas përshkon një rrugë të shkurtër, gati 7 apo 8 minuta, dhe ku takon në Ardi Veliun, dhe më pas me makinën e Ardi Veliut, pra drejtorit përgjithshëm policisë, ai niset drejt Tiranës. Janë tre momente të cilat ne do kemi mundësi ti evidentojmë. Do ta doja ta nisja me pikërisht momentin e parë, është ora 9 e paraditës, diku në banesën e ti, pra banesës e ti, është Klement Balili që përshëndetet me familjarët. Shohim pamjet të këtij momenti, siç e thash dikur rreth orës 9, po besojmë tani do kemi mundësi që ta qartësojmë më mirë këtë moment. Regjia prap, momenti ku Klement Balili përshëndetet me familjarët e tij dhe niset me makinën e tij drejt vendit ku kishte caktuar ose kishte lënë takimin me Ardi Veliu. Nuk e di nëse e kemi gati, dhe do doja që regjia të na vendoste në ekran edhe foton e Klement Balilit. Po, ky është momenti që do doja me Artanin të zhvillonim edhe bisedën. Diku rreth orës 9 jam i sakt tani, është një moment ku jemi saktësisht këtu. Kjo jemi në qendër të fshatit Stjarë, që është dhe banesa e një njësinë bashkiake të ose njësi administrative Delvin, përballë banesës së Klement Balilit. Aty janë familjarët e tij, mbreti shoqëror i tij, nëse shikoni është një automjet i të afërmve të tij, nuk e di saktësisht. Në përdorim me kishte tjetër kushme, letra më figuronte në emër të një biznesi, por gjithsesi për mua pak rëndësi ka sa i mund të hipën çfarë do lloj makine që ishte aty. Nëse shikoni aty është rruga nacionale që lidh Delvinën me Sarandën dhe ka dhe makina që kalojnë rastësisht. Po. Po shikoni, pra kjo është rruga nacionale. Po, aty është rruga nacionale. Ndërkohë ja ku shfaqet Klement Balili që përshëndetet me miqtë e tij. Klement Balili, me sa duket aty kishte kohë pa dal kështu haptazi dhe banorët e fshatit, njerëz të njohur, madje edhe rrugës më mend që e kanë ndaluar, kanë vrapuar, e kanë takuar. Në fakt, duke si ishte një sken e pazakont kjo, por me sa duket atë pretendimi që më patur në edhe që në maj qeshor të 2016, që do tjetë e vështirë të arrestojt kënë njëri, për shkak se ka lidhje shumë të forta me komunitetin, komuniteti lokal dhe zona për redhë nuk bashkëpunon me policinë. Mosaroni ka qenë një shpërblim në diku tek $100.000 dhe askush nuk tentoi ta merrë. Shikoj, në Shqipëri të kesh një shpërblim të tillë për dhënë informacion për një njerëz që nuk ka
Po? Nga kërkesë kriminale, pra nuk ka vrasje, nuk ka rrëmbim personi, nuk ka pengmarrje. Ja, këtu është momenti që largohet. Po të kemi parasysh të situatë, duket pak sa e çuditshme që askush nuk tentoi ta synonte këtë shpërblim, dhe kjo e ka bërë më të vështirë punën e agjencive zbatimi i ligjit për ta kapur. Sigurisht që ai ka mbijetuar, jo 2 vjet, po që nga nëntori i vitit 2016, është një periudhë më shumë se 2 vjet, edhe pse historia nisë në 10 maj të vitit 2016, mos harroni që ka qenë një person në kërkim në Greqi, në 8 shtetet e tjera bashkinë Europian, në Shqipëri po e po, ka qenë kërkim nga Interpoli, ka qenë në autoritetet amerikane, vetëm ambasada amerikane, vetëm ambasadori Lu ka të paktën 7 deklarata rresht duke bërë presion në autoriteteve tona. Mos harroni që kemi të bëjmë një person që është i vetmi në historinë e shtetit shqiptar që nga themelimi i tij në 28 nëntor vitit 1912, që Këshilli i Sigurisë është mbledhur për diskutuar për këtë person. Të pyes pak për detajet e këtij momenti. Do ta sqaroj këtë gjë. Pra, parë në gjithë këtë prizëm, nuk mos kujtoni se kishim bënin me një gjë të lehtë. Edhe ajo pjesa që kemi bërë ne, domethënë intervista ne kemi marrë një ditë para, sigurisht ku po shkonim vendi, ne kemi ndërruar makinat, unë me saksi nuk mundem dhe sot ta përshkruaj se ku është vendi që ne kemi marrë intervistë, ai këtu vërtet është e banesa dhe unë kam menduar me qënë se ai kishte kërkuar të përshëndetje me familjarët, kam menduar që në mëngjes policia do vinte ta merrte aty nisur dhe nga rastet të më pashme që ka ndodhur në Shqipëri, përfshirë dhe dorëzimin e famshëm të Jaumul Osmanit për çështjen e shekullit, për çështjen e Ajdarit, dhe në atë rast u simulua një operacion, kur në fakt Jaumul Osmani ishte kthyer nga Kufiri, nga Kosova për gjatë natës, kishte shkuar në banesë, ishte larë, ishte qethur, ishte gati dhe pa pritur pas në 8:30 mëngjesit që ta shifte gjithë qyteti Bajramsurrit, hyet me tokmak, i thyet derë banesës aty dhe thuat që u bën një operacion. Atëherë mbajmë nga që kryeministri ka qenë Ilir Meta, po ishte një sukses shumë i madh sepse ky është i dënuar me burgim përjetshëm, atë çështje është i vetmi. Sot është i dënuar me burgim përjetshëm. Pra, edhe në atë kohë, edhe pse kishin bënë me një dorëzim dhe ai u dorëzua mbasi familja e tij u sigurua dhe u çuan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por rëndësinë që kishte çështja u bë pamundur arrestimi atij, atëherë u zgjidh në atë formë. Pra, ka patur një seri ngjarësh të tilla edhe në të kaluar. Megjithatë, gjëja që sot është fakt i pamohueshëm është që Kelmend Balili sot ndodhet në dispozicion të drejtësisë shqiptare. Është në qelitë e burgut, në dispozicion të policisë gjyqësore dhe prokurorisë, së pari dhe së dyti. Kemi dëgjuar ambasadën e Shtetit Bashkuar, ambasadorin e Bashkimit Evropian, ambasadorin e OSBE-s, të gjithë e kanë përshëndetur si një sukses të policisë, se duhet ta si një sukses. Unë e shikoj shtetin shqiptar pa parti. Po. I ka rënë fati ti janë këta që janë. Unë pak në ajsa kam unë informacion, prej më shumë se një viti është tentuar që të bënë negociata për të dorëzuar. Prej më shumë se 2 vjetë e gjysë është tentuar që të arrestoj, ishte pa mundur. Aksioni fundit dështoj në Shkodër, para 2 javësh. Pra në Shkodër, më duke që disë si mund të kërkuar. Po ishte në Shkodër, vërtet? Nuk e di, unë nuk di që të ketë ditë, sepse atje ku u kërkua është një familje shumë e njohur në Shkodër, nuk u bëhe mundur të kapej. Pra, mos kujtoni se policia apo prokuroria kanë dashur të bëjnë marveshje, po nuk kanë mundur dot në këto kushte. Kur ai ka parë edhe ka patur një kusht në fakt në ditë kohës, që e ka deklaruar, e kemi deklaruar edhe këtu, ka qenë në momentin që vjen dosja nga Greqia, nuk e di pse e ka këtë bindje edhe sot, nuk kam folur me advokatët e tij, që ka bindjen që ai nuk ka prova rënduese në adresë të tij, dhe se emri i tij nuk është kryesori në atë grup, dhe është i bindur që duke u nisur nga kjo gjë, ai mendon që është i aftë të siguroj pafajsin në një proces të drejtë, si shto dhe. Dhe kjo ka bërë që të negocioj dorëzimin. Sigurisht, tash, ne dje me kameramanin Mirsal Hajdarmata, sa arroni, kemi nash dashur të thojmë, orë të vonat natës, ka pas ngritës, në i moment nash dashur që provojmë edhe kapuç, mos e shikojmë ku po shkojmë, për gjithsesi, pra, duke parë gjithë histori, them që nuk ishte kaq. Kjo se kemi dhe pa me shumë interesante se kjo, apo kjo është momenti i përshëndetjes, si që tamë në jërë. Ajo që doa të theksoj sot është, me qënë se për herë të parë ne mundën të dokumentonim një dorëzim, pra ne dim dorëzime plot, unë dhe Ferdinandi mund të mëroj pa fund dorëzime, që jam bërë këtu, kemi patë ma mënda të beratit, atë e dorëzon të vdekur, shua i pinë, e famëshën, që vrau Ilirin Gresi. A ishtë dorëzon i vdekur.
Pra, dikush e dorëzoi dhe shkoi policia e mori, tha u kap filanin, bishë i vdekur. E vram neve, tha policia. Pra, e tha, e sa ju një shkëmbim zjarri, po s'kishte shkëmbim zjarri. Pra, situata të tilla nuk ka qenë e mundur të dokumentohet. Të radh, edhe për shkak të rrethana, informacionin e morëm në kohën e duhur, ishte fat që dorëzimi u bë afër, se po të ishte bërë pak më larg, dhe ishte pamundur që ne ta filmonim dhe ta dokumentonim. Po të shikoni edhe cilësia e pamjes, duke qenë amatore sepse un kam përdorur celulari pjesë madhe të kohës dhe kam qenë i kamufluar edhe pse pamjet aty janë mbas një lokali. Në raport me këtë vend un kisha një pyetje tani, përpara se t'ia kaloj fjalën zëvendës ministres, se cila mund ta thotë prej sa kohësh po negocioj. A ishin të vetëdijshëm banorët e kësaj hapësire se çfarë po ndodhte që po dorëzoi Klement Balili? Sigurisht fakti që ai doli haptaz aty u takuau personi me të gjithë njerëzit, ata sigurisht që e morën veshë më në fund, ai kishte vendosur pra të që të dorëzoi, se deri shiko, një ditë më parë është dhënë një lajm, unë nuk e di, pra nga një informator që ne kishim në zonë, është dhënë një lajm që në mbrëmje do të jetë Klement Balili në fshat dhe në atë kohë në fshat kanë qenë të mbyllura qepenat e lokaleve, nuk ka patur njerëz në rrugë, ka qenë bosh. Te ky fshat ku? Po, në Stjar. Mbështetja, domethënë, kjo ka qenë një pengesë e madhe për të arritur qëllimin, pra mbështetja që pasojnë komunitet. Kurse sot ka qenë një informacion tjetër që njerëzit kanë dalë lirisht, kanë dalë, e kanë takuar, pra po them që sigurisht që çdo kush nga ne, përfshirë dhe titullarët e shtetit e policisë më radh, do doni ta arrestonin atë dhe të mos i jepni rrethana lehtësuese, sepse kjo është një farë rrethana lehtësuese, megjithëse nuk është determinuese në gjykimin që do vendosi gjykata. Po ta shikosh në këtë prizëm, pra është një rrethan lehtësuese që ai mund fund ka negociatat nuk kanë qenë tentativa për të negociuar, kanë qenë të gjata. Pra që në kohën mbaj mend të ministrit, ish ministri i Brendshëm gjatë. Po. Por negociata finale është bërë vetëm në ditë nga e shtuna dhe mbrapa. Dhe është bërë direkt mes vllajt Klement Balili, që është bashkim Balilit, nipit të tij Rigels Balili, që është drejtori i bashkisë Delvinës, i njësisë administrative të Delvinës, dhe drejtorit përgjithshëm policisë shtetit. Pra ka qenë një marrëveshje e bërë në kushte sekrete. Informacionin sot e kanë pasur shumë pak njerëz që do të ndodhte kjo që ndodhi. Pastaj ke parasysh në momentin që shpërtheu informacioni dhe mënyra se si u realizua, ndodhi gjithajo që ndodhi, ne jemi konshientë të një situatë që vazhdon që të ketë nga të gjitha palët, dikush do të përfitoj, dikush do të luftoj kundërshtarin të uli suksesin, dikush tjetër do të marri më shumë sukses se ç'meriton. Në kjo është histori pastaj tipike shqiptare. Okej, okay, mirë, ky është momenti i parë, pra ne janë tre momente të cilat janë shumë të rëndësishme edhe për publikun, ne do kemi mundësi menjëherë pas një komenti pikërisht edhe nga të ftuarit e tjerë të asaj që e përmendi tani për herë të parë, dokumentohet si është bërë dorëzimi i Klement Balilit tek drejtori i policisë shtetit Ardi Veliu. Po pas pak, zonja Voda, ju kishit informacion për se po kryeshin negociata mes Klement Balilit dhe policisë shtetit? Unë duhet të them që dorëzimi i Klement Balilit sot dhe më në fund të arrestimi ti nga policia e shtetit është rezultat i një operacioni të gjatë gjurmues të policisë së shtetit në bashkëpunim me Agjencitë Lizbatuese Shqiptare, pra Shërbimi Informativ Shtetror, por edhe partnerët tanë. Është një rast i vështirë, unë këtu në fakt bashkohem edhe me gjithë rezumen që bëri edhe Zoti Hoxha, është një rast tepër i vështirë, flasim për një person kërkim ndërkombëtar, pra nga shumë vende të BE-s, por edhe nga vetë SBA-ja. Kështu që ajo që çfarë do të thoja unë, patjetër që ky operacion i gjatë, tepër i ndërlikuar, veprimet gjurmuese operacionale në terren të policisë shtetit dhe shish, arritën në këtë rezultat që kemi sot pas 2 vjetë e gjysë. Që do të thotë ju e kishit mbërthyer dhe nuk ishte më rrugë ku të shkonte Klement Balili? Ky është versioni zyrtar i yni dhe i besueshëm, besoj për gjithë. Po. Është pikërisht puna e gjatë gjurmuese në territor e policisë së shtetit në bashkëpunim me Shërbimin Informativ Shtetror, agjencitë partnere prej 2 vjetësh e gjysë, pra sigurisht kjo nuk ndodhi nga dje dhe sot. Tash rasti shumë i vështirë me një person, flasim për një person shumë problematik, i cili kurse si, mendoj unë se nuk mund të vetë dorëzohej, pra të bënte një akt bujarie dhe të dorëzohej në policinë e shtetit. Pa. Sigurisht, drejtori i policisë së shtetit, Zoti Veliu, ka meritën e tij
pasi sigurisht ka qenë I përfshirë në këtë operacion të policisë së shtetit. Unë nuk mund t'ja pëllësi nga negociatat apo bisedat që janë bërë, por besoj për shkak të gjithë veprimtarisë policisë së shtetit, ai u detyrua pra që të dorëzohej dhe sot të kemi të arrestuar Klement Balilin. Pra ju po Zoti Veliu sigurisht ka meritën e tij dhe jo një vullneti Klement Balilin për të dorëzuar. Jo, ka qenë një akt I detyruar, pra nën presion për ta bërë këtë gjë dhe unë edhe një herë them që Zoti Veliu patjetër ka meritën e tij si drejtori policisë së shtetit që ka qenë në krye të këtij operacioni. Ju në ministrin nuk keni patur informacion, ka qenë një operacion thjesht I policisë apo edhe kolegët se edhe zoti Hoxha ma mori nga goja, unë jam në të vërtetë zëvendësministre e brëndshme, por pjesë apo detaje të operacioneve të tilla ku janë të përfshira agjenci lizbatuese edhe vendase po ndërkombëtare, sigurisht që ne nuk na bëhen me dije absolutisht ndërkombëtare për këtë. Po dhe partner, po them DEA-n amerikane, po them agjencitë e vendeve tjera partnere si nga Greqia apo dhe shtetet e tjera të BE-s, sigurisht që ky informacion nuk na vjen ne. Informacioni shkëmbet në kanalet të sigurta, informacioni policor, pra gjithmonë shkëmbet në kanalet sigurta, dhe janë sigurisht vetëm njerëzit e Departamentit Policisë Kriminale, drejtori përgjithshëm I Policisë së Shtetit, apo shefi Interpolit, është një grup tepër I ngushtë I cili ka dieni për këtë lloj operacionesh. Ajo që dim ne patjetër si zyrtar të Policisë së Shtetit është nuk ka munguar vullneti, është e vërtet që prej 2 vitesh dhe intensivisht dëtoja ndoshta edhe që nga një vit e ca, jam bërë përpjekje për të arrestuar Klement Balilin dhe madje në fakt ka qenë edhe një lloj presioni ky edhe kryeministrit, u mbajmë një fjalë të tij madje edhe ministrin e brendshëm që ai ka thënë që duhet patjetër Klement Balili të arrestohet, që mos vi ambasadori I radhës pastaj dhe të na përmendi prap peshkun e madh Klement Balilin. Pra, vullneti nuk ka mirë, megjithatë këto pamje nuk është se tregon një lloj kaq detyrim të madh, duket ka një vullnet nga Balili, pavarësisht nuk e di se si kanë shkuar negociatat, por këto pamje tregojnë që është një dorëzim, nuk e di si komentoni këto pamje. Unë e thash dorëzim, por jo dorëzim I bërë nga bujaria apo e lindi dëshira Zotit Balili që unë po shkoj sot, po dorëzohem tek stacioni policisë. Ai po shkon në burg. Kjo është e vërtetë. Pra ai po shkon në burg. Ai di shumë mirë fatin që e pret. Okej. Dhe jo vetëm në Shqipëri, por mos harrojmë dhe theksoj edhe një herë që kërkohet, pra është në kërkim ndërkombëtar, ka llogari për të larë edhe me vende të tjera. Mirë, përpara se të jap fjalën Dervishi, do të shohim një krahasim në fakt të fotove, fale edhe intervistës që ka marrë kolegu Hoxha. Ja, kjo është foto foto e disa viteve më para, po jo Ferdinand, ndërsa foto në të djathtën. Ajo është foto e 2016. 2016, kurse kjo është 2019-s së datës, le të themi datës sa ishte dje tani, data 14. 14 janar, ndërkohë 2016-s. Denis, po? Ti bëre një, më fal, Ferdinand. Po, si I bëre një pyetje edhe zonjës së ministrës. Nuk është se ka ndryshim të madh, përveç se ka hequr kravatën këtu. Ka një ndryshim shumë të madh. Ka ndryshim Fredi? Sa e dini, mos shikoj se fotot edhe janë profesor, por ka një ndryshim, do ta them unë se ishte ndryshim. Sa veta e dini? Më fal, kemi folur sot gjatë ditës? Po. Po, unë isha gjatë ditë kohës në ndjekje aty nga mrapa. Ta kam thyer përgjigje se ku jam, s'ta kam thënë. As ju këtu se dini se ku isha unë dhe kamera. Në fakt e vërtet unë thyeta kur mora vesh qytetar digital, po s'më the gjë. Aq diskret e ka qenë sa edhe kameramani vet nuk e ka ditur deri në momentin kur u shfaqur ky personi se ku po shkonin. Po. Pra nuk e ka dinim që po shkonte në jug të Shqipërisë. Dinim që do shkonim deri diku, aty do vinte na merrte dikush. Domthonë, edhe ne vet nuk e dinim. Prandaj po them që këto sigurisht që nuk janë gjëra që bëhen me kajzhurm. Po të kujtoj vetëm një moment. Kur është arrestuar Aldo Bare, po, i cili u kap nga policia turke, po, me informacion të dhënë nga shërbimet italiane dhe u shit si arrestimi sukses I madh I policisë shqiptare. Nuk u shit vetëm ai. Jo, po shumë natko. Po marr vetëm atë si rast. Pra, de facto ata kanë në Turqi. E solli Interpoli turk deri në Rinas me duar në xhepa. Po. Pa arrestuar dhe policia e jon për ta nxjerr para kamerave në atë kohë si sukses vetë. I lidhi këmbë duar, I ka lidhur e këmbët, I lidhi dhe duart, e thon për të dukur. Kështu që këto janë skema që gjithsesi autoritetet përpiqen që të çojnë mesazhe te publiku. Pra,
Suksesi më i madh sot cili është? Që u thye një mit. Okej, okay, mirë. Ja, Ferdinand, nëse do vim të kasojmë fotot, fotot qoftë do i bënim. Domthon, nuk është se ka ndryshuar, ka bërë ndonjë operacion plastik të kësaj natyre për të fshehur, jo, nuk është i njëjti person, nëse do bënim një krahasim tani sa është bërë në mod me ato memet, te kjo sipër do vinim në pushtet kurse te tjetra do vinim në kërkim. Ja, qartë, në pushtet në kërkim. Gjithë ndryshimi, mos shikojmë kujdes aty, ja ka këmishës është e coptuar. Por edhe kreja dhe vetë tani jaga ishte e zotuar jo. Ju e keni ofruar shansë, po duket nuk shiko. Ju e keni ofruar shansë. Në krahasim me pamjen e vjetër, domethënë me pamjen unë në momentin e parë që kam takuar, po mos më thoshte ai se kush ishte unë. Ja kemi edhe me pamjen, regjia ta tregojmë pamjen ku takohet me Tanin, një pjesë të intervistës shumë shkurtër e shohim sot. Jo, është një moment kur hynte dera apo jo. Po është një moment tjetër para kësaj, është një moment tjetër, pra që sinqerisht, domethënë, edhe pse unë kam njohur nga afër, e kam patur, domethënë, idenë, imazhin, çfarë parqitje ka, si ka ndryshuar. Në momentin e parë nuk e njoh. Ai vetë tregoi një rast kur policia rastësisht e kishte përfshirë brenda rrëfimit. Ja, ja. Dhe se kishte identifikuar dot u kishte ikur dorë për dorë. Ja ku është Ferdinand edhe dorë për dorë. Dhe ja. Kështu që momenti që takohet me Tanin, kështu që dhe pastaj ndodhi intervista. Sigurisht ja ta përdori metoda për të maskuar, mos shikon se ai do dali në shesh aty me kollar, kostum siç ka qenë. Okay. Dhe do dali në to jam është një pjesë krejt normale që kushdo person që është në kërkim dhe ka probleme me autoritetet, sigurisht do maskohet, do fshihet, do përdori të gjitha mjetet e mundshme. Kthehemi tek foto për të bërë një krahasim. Ferdinand, si e gjykon të çfarë ka ndodhur? Ishte dorëzim, u detyrua Valili të dorëzoi apo ishte vullneti i tij? Si e gjykoni? Përpara se të shkoj këtu, pse këtu mund të shprehim pak më gjatë, desha të rikthesha pak te pamjet e para. Pamjet e para. Ne folëm pak, ne folëm Escobar, ai kishte atë termin Escobar i Ballkanit, po. Escobar i Ballkanit dhe ato pamje që ka gjetë ka realizuar Tani me shumë merit, e vërtetojnë paka shumë pra pamjet parakaluese, e vërtetojnë paka shumë këtë gjë. Ai ishte një personazh, pra një lloj si Escobari që në qytetin e vetë e mbanin të gjithë në krah, sot e kësaj dite se heqin nga goja, sot e kësaj dite kanë lidhje shpirtërore akoma me të tjera të tjera, edhe e njeri që doli aty mes rrugës, vinë në takonin, e përshëndesin, e bënin, e i shoqëruar me makinat shtrenjta, me ashtu, është paka shumë, pra nuk pas ka qenë kota i epiteti Escobar i Ballkanit. Se edhe njerë pamje i rrëtë vërgjës. Ato pamje e përmbushin... Dhe përshëndetjes me familjarë. Dhe sjarimet e Artanit e përmbushin këtë loj epiteti. Kurse të pjesa tjetër, po? Që a ka një merit madhe policia në këtë histori, unë do vijaj për pyetjet madhe. Pse? Do vijaj për pyetjet madhe sepse ka shumë një gjarë që a i është vetë dorëzuar në një moment që e ka parë oportun, po? Kur ka ndodhur disa ngjarje. Ngjarja më e rëndësishme, unë besoj, është ardhja në fund të dhjetorit, pra tani afër, para 15 ditëve apo para 20 ditëve, te krimet e rënda e dosjes përfundimtare nga Greqia. Këto persona që janë në kërkim kanë të drejtë, kur mbyllen hetimet, të marrin përmes avokatit të tyre të gjithë të dhënat, akuzat dhe provat. Provat pra në këtë rast nga policia greke apo nga kush ka bërë atje prova nga prokuroria greke që çfarë pra akuzojnë për këtë dhe kemi këto prova për këtë njerëz. Dhe është e gjithkohë e duhur që avokatët një apo dy apo tre apo më shumë i kanë parë, i kanë peshuar, kanë parë dhe ato çfarë ka këtu në Shqipëri, dhe kanë ardhur dhe kanë komunikuar me këtë njeriu. Që sipas Artanit i priste shumë këtë dosje të vinte dhe i kanë dhënë një garanci. Po? Një garanci që mund të jetë në rastin më të keq ti do bësh 1, 2, 3 vjet burg, në rastin më të mirë po nxjerrim në sallën e gjyqit. Unë besoj më shumë se kaq pak do reduktohet dënimi tek 2-3 vjet. Unë besoj më shumë këtë version, pra flasim për një njeri që nuk është se do i mungojnë të hollat apo ku di unë për të paguar avokatët më të mirë, e për të bërë ku di unë çfarë mundësish ofron ligji në Shqipëri ka ofruar deri tani, nuk e di se si do shkojnë gjërat, por së çudi që mjafton, i ka mjaftuar vetëm besa si thua, që i ka thënë avokatri, kemi këto prova dhe ne me këto prova. Okej, okay, mirë se do të diskutojmë dhe meritonin. Unë besoj se ky është një version më i besueshëm, sepse kemi një vetë dorëzim.
Pra nuk kemi një arrestim. E qartë. Unë nuk shoh që policia kohët e fundit ja kishte shtrënguar shumë atë lakun e kundit. Të gjitha zonja Volla që kishte impresione edhe nga shishe dhe nga agjencitë apo të njëjtën, nuk e besoj këtë më shumë se sa këtë tjetrën si version. Gjithsesi, ato versionet janë për të diskutuar, nuk përjashtohet asnjëri as tjetri, por ky ka një kurrë zhvillimi. Edhe vet avokati tha që ai e pa të arsyeshme, avokati vet, pra pa ka shumë këtë version, ka thënë që kur erdhen pra këto hetimet, aktet e provat nga Greqia që gjitha këto, ai pa të arsyeshme të dorëzoj. Elton, përpara se të kalojmë edhe tek dosja, po një pyetje, a kishte informacion prokuroria krimit të rënda për operacionin? Jo, prokuroria krimit të rënda procedon me marrjen e informacionit nga ana e policisë. Më konkretisht vetë personi kërkuar ka qenë në një marrëveshje me drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit, Ardi Veliu. Po. Dhe kjo marrëveshje ka ngelur mes këtyre dy personave, pra edhe vllajit të Balilit, Bashkim Balilit. Vetë prokurorët sot në fakt kanë mësuar për nuk kanë pasur DNA. Nuk kanë pasur DNA. Po. Sigurisht që ata kanë pasur her pas here komunikime edhe me avokatët e tij. Po. Kur vetë avokatët në diskutime që kanë bërë me prokurorët kanë pretenduar që e kanë hedhur si tezë të momentin e vetë dorëzimit. Dhe mirë po me sa duket, kjo ide ishte për të parë gjithë provat, se çfarë do sillte Greqia, çfarë kishin autoritetet shqiptare dhe ku do konkludonin konkretisht. Ajo që është konkluduar deri në këtë moment është bëhet fjalë vetëm për tre biseda të përgjuara, në datën 6 maj, 5 dhe 4 maj. Të cilës të vitit 2016 dhe këto biseda nuk është se i ka kryer prokuroria e krimit të rënda, por i ka kryer prokuroria e Athinës. Greke. Ata kishin pra prokuroria greke ka pasur informacion për një biznesmen në Greqi i quajtur Georgios Alifantis. Po. I cili është vënë në ndjekje edhe nga DEA amerikane dhe në kushtet kur DEA amerikane, policia greke ndiqnin personin që ju përmenda, po? Personin grej që ju përmenda, atëherë ka dalë edhe emri i Klement Balilit. Emri ka Klement Balilit, mes ti dhe jo, Balilit, apo thjesht ka dalë emri? Konkretisht mes këti nuk ka dalë emri, por emri i këti personi, pra i Balilit, delë si furnitor i shtetasit grek, ndërsa komunikimet e Balilit dalin vetëm me dy personat që, të cilët janë dy korierët e ti, nga Sarandak, Kleanth Palaj, edhe Petro Dalanaj, një peshkatar. Çfarë bëjnë këta? Thjesht këta kanë marrë 700 kg lënd narkotike. Po. Nga Saranda dhe kanë transportuar në drejtim të Greqisë. Ka që është gjithë dosja? Ka që është gjithë dosja dhe gjithë pozicioni. Episodi jo se kjo duket si jo, tani, ne po e bëjmë, un po flas çfarë ka në dosjen e prokurorisë. Pra gjithë dosja përbohet vetëm me dy telefonata që Balili ka me kurierët e tij. Katër telefonata janë dhe ato gjitha telefonatet janë fillojnë nga ora 23 natës, pasi flisnin gjithmonë në mesnatë, edhe deri në orët e vona të mëngjesit, pra ka disa telefonata që zgjasin nga ora 23 e mesnatës e deri. Pra, mjafton një episod i vërtetuar që ta akuzosh për trafik lëndë narkotike dhe për grup strukturuar kriminal, pasi është vetë ligji që okay, po, a mjafton do të fillojmë nga tre persona. Ne vishim për ta quajtur Escobar i Ballkanit, se ne kemi 2 vjet që merrem me të. Po pas publiciteti me njëri.